Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojm krijuesin e gjithësisë, paqja qoftë mbi Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin këtë rrugë të bekuar, na bof Zoti dhe neve prej tyre amin. Pra, në ligjërimin e kaluar diskutuam rreth 3 ajeteve të para të surës Tarik dhe kësaj rrodhe do të flasim pra për ajetet 5 dhe 8 po ashtu dhe do të diskutojmë rreth tyre dhe do të flasim rreth tyre dhe do të marrim disa mësime nga këto ajete kuranore, sepse nga gjitha ajetet e Kuranit, të cilat janë të vendosura në vargje, në citate, ne marrim mësime madhështore për këtë jetë dhe jetën tjetër dhe marrim mësime për gjërat që na duhen në jetën tonë të përditshme. I bëm më aktuale ato, domethënë, dhe bëhemi pra më bashkohor dhe kontemporan me këto spjegime aktuale në situatat dhe rrethonat e ditëve të sotme. Pra, ajeti i 5 me radhë thot, fel jendhuri l'insanu mimma khuliq. Pra, fel jendhuri l'insanu mimma khuliq. Le ta shikoj njeriu pe çkajt është kriju. Vesh këtu mu nëllë pak, edhe për menu rrëth kësoj, nështë do të nadilin embargo ligjeratash, do të na dini një tufë e madhe ligjeratash dhe diskutimesh, seminaresh dhe akademisht diskutimi. Shumë njerëz diskutojnë rreth krijimit njeriut, rreth etapave të krijimit njeriut, rreth embrionit, rreth arjes këtë jetë, rreth përcjelljes, ndrimit jetë e kështu me radhë. Por le ta shikoj njeriu pe çkajt është kriju. Fel jendhuril insanu mimma khuliq. Khuliqa mimma in dafiq. Pra është pe çka e kriju njeriu. Njeriu thot është kriju pe një pike uji e cila hidhet fuqishëm. Pra, si që thot edhe Muhammed el-Ghazali, një dietar bashkohor, thot, si kur ta din të njeriu të mendon të pak të analizon të në disa momente, pe çka hit është kriju pe një pike, nëse ajo pike më bjen në pantolonat e mi, në teshat e mija, vjen era aty në teshave dhe përlyhen ato tesha. Dhe unë du të shkoj t'i loj ato, t'i pastroj ato mirë e mirë. Dhe njeriu të bëhet arrogant, dhe njeriu të bëhet mos mirë njës ndajt mirave të Zotit, kella, kurse si nuk bën të bije në këtë grask ose në këtë kurth të shejtanit, pra birja demit, kjo krijes që ka kriju Zotit me inteligencë të lartë, me dije të lartë, nuk bën asesi të bije në këtë drejgjë ose në këtë shkallë. Fel jendhuri l'insanu mimma khuliq. Ta shikoj pra njeriu pe çkajt është krijuar. A mendojnë ata që janë krijuesit apo ne kemi kriju ata? Kejfe takfurune billahi wa kuntum amwat. Si mohoni Allahut ku ju ishit të vdekur, ishit një gjë pa shpirt. Ishit një hiçgjë. Prandaj duhet të mendojmë rreth kësaj. Khuliqa mimma in dafiq. Pra ta shikoj njeriu pra, pe çkajt është kriju pe një pike uji që hedhet fuqishëm. Ja khrujum min bejni sulbi vë të raib. E që den nga kurrizi e shpinës dhe drasës e gjoksit. E spjegon aq bukur pra Kurani famlart procesin se si bëhet, pra ta quajmë gjuhën e biologjisë fekondimi. Se si bëhet pra prodhimi. Se si njeriu vjen deri tek krijimi, pra mashkulli dhe femra, se si pra kanë intimitetin dhe se si vjet deri te mbarësimi dhe njerëzit pra të shumohen dhe të vazhdojnë me tutje pra shtimin e jetës, gjallërimin e jetës dhe normal jetën e sjell vetëm Allahu, ai jep jetë dhe ai jep vdekje dhe ai do të na ringjall dhe tek ai do dalim dhe do të vendosemi inshallah në xhenetet e tij të bukura. A është krijuar pe një uji që hidhet fuqishëm, pra që den nga kurrizi i shpinës dhe drasa e gjoksit. E s'ka dëshim se ai ka fuqi ta rikthej në jetë atë, pra Allahu ka fuqi ta kthej në jetë pra këtë birt Ademit dhe ai e ka këtë mundësi dhe ai e ka këtë fuqi dhe normalisht se është Allahu xhelleshanuhu pra që jep jetë dhe vdekje dhe që ai që e sjell pra njeriu në këtë botë edhe i jep pra njeriu çka ti dëshiroj
zemra, sepse i dha njeriu shumë nimete dhe shumë begati, ujin, bimt, gjitha këto gjëra që i kemi rrotull nesh janë në shërbim të njeriu dhe janë për njeriu dhe i takoj njeriu. Dhe njeriu i përdor këto, do thot gjëra të bukura që Zoti ja ka dhënë, dhe normalisht do të mundohet pastaj me falendëru Allahun xhaleshanuhu për këto nimete dhe këto të mira. Dhe mu kthy pak edhe me analizue se pse morë të jirdhen këtë botë, për çka jirdhe? Mu nol vesh pak me menu si njëri, si biri Ademit. Pse jirdhen këtë botë? Jirdhe vesh me ndërtu një shpit bukur, me pas një mjetë udhëtimit mirë, me pas një bashkërte ideale, një fmi ideal, me qenë bashkërt ideal, dhe me pas një mirëqenje, e kështu më rallë. I arrite këto. Por, a arrite pra, a mu mundove ta arrish pra, sinceritetin ndaj Zotit, lidhjen, konektivitetin, lidhjen me krijuesin e madhërisëm. Sa i ke ti raportet me krijuesin të lidhur as i duhet? Sepse nëse ti ke lidhjet, do thot, vertikale dhe horizontale si duhet, atër ti je në rrugën e duhur, je në momentin e duhur. Prandaj, ne si besimtar, duhet të jemi të përkushtuar me modesti dhe me maturi, dhe ta kuptojmë se jemi në një jetë që është proces. Dhe nga ky proces do të shkruhet proces verbal i yt. Dhe ky proces verbal do të tregoj rreth teje dhe rreth historikut tënd se ti si do të jesh para Zotit dhe kur të vendosen mizan në peshore veprat e tua, atëherë leta shohë njeriu se çfarë ka përgatitur për atë ditë të madhe. Ditë të madhe që nuk kalon as vepër të vogël, as të madhe po e shënuam. Në surën Kef përmendet, thotë çka është puna e këtij libri që s'pas kalon pra po e shënuam as detajet më të vogla. Prandaj le të mundohemi me veprat tona të mira ta fitojmë rahmetin e Zotit, mëshirën e Allahu xhaleshanuhu, që do të thotë kur dalim me mëshirën e Zotit të fitojmë, sepse nga veprat tona nuk mund t'ja dalim dot që të arrijmë atë madhështitë e madhe që është xheneti, dyrt e të cilit janë sa qiejt dhe tokë, vetëm dyrt imagjinoj janë sa qiejt dhe tokë, po mua brenda tij çka ka, çka as mendja e njeriu nuk mund ta paramendoj dot, as nuk mund ta imagjinoj dot atë bukuritë e madhe që është xheneti, as do thot Leonardo da Vinci, as Michelangelo ndoshta nuk do të kishin mujt me përshkru, me ngjyros, me pikturu. Prandaj, kjo është madhështia e Zotit që është përgatitur për mu'minin, për besimtarët, pra xheneti, kjo bukuri e rrallë dhe madhështore. Prandaj, gjithë kjo analizë që bëhet në surën Tarik është t'i tregoj njeriu të mos bëhet arrogant, të mos bëhet mendje madhë, sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, kush ka mendje madhësi sa grinca e atomit, nuk ka mjalli asirë në gjenetit. Pra najtë vëllezër, të larguhemi nga mendje madhësia. Ajo është vetëm humje. Ndaj sa më modest, sa më qetë, sa më dashur me njëri tjetrin, sa më shumë ta duam njëri tjetrin, sa më shumë ta nderojmë njëri tjetrin, ta duam nën e babë, ta respektojmë familjen tonë, familjet tona, farefis, kujshi, vendin ku jetojmë, të mos hedhim beturinat vendin e gabushëm, të mos të largojmë një pengesë nga rruga, të bëjmë punë çka Zoti është i kënaqur me to, dhe do të lutzoj kjo shoqëri dhe do të na nderoj Zoti i madhreshëm dhe gjithmonë pra Allahu i madhreshëm na jep me kujtu që jemi të krijuar nga një ujë, nga një pikës, nga një detaj i vogël, gjithë ky organizëm u zhvillu dhe u bë, pra e kthen njeriu të reflektoj dhe të meditoj se për çka i është kriju që mos të bëhet kryeneç. Sepse kryeneçësia e shpi njeriu drejt degradimit dhe humbjes dhe nuk zgjidh asnjë problem me këto gjëra. Pra vetëm se e ngarkon shpirtin e vet dhe vetëm se dëmton veten e vet, por ruana Zot mund ta dëmtoj edhe tjetrin dhe të hyjë në hak dhe të tjerë. Prandaj të mundohemi të meditojmë rreth këtyra jetëve, të reflektojmë rreth këtyra jetëve, që ta kuptojmë pse ne erdhëm këtë botë dhe
pse ne duhet jemi modest dhe të urtë dhe të sinqertë dhe të kemi moral dhe nderë dhe dignitet dhe respekt dhe të punojmë me korrektësi dhe me drejtësi në rrugën e Zotit Madhërisht. Pra i ka fuqi, sepse mjafton ti thot një gjëja kun feje kun bëhu dhe e bëhat me lejen Allahut të Madhërisht. Ta shikoj pra njeriu për çkafit është kriju. Pra dhe të mendoj njeriu për çkafit është kriju, të analizoj, atëherë do ta kuptoj pse nuk duhet me qenë me një mall, pse nuk duhet me qenë kryeneç. Dhe ta kuptoj njeriu se ku do të shkoj dhe me kënd do të ballafaqohet. Me atë që është më madhështuar i krijuesi Malikul Mulk, i cili është krijuesi i njerëzve. Është Malikin Nas, Ilahin Nas, Zoti i njerëzve. Prandaj, du të mundal dhe me mendu rrët kësaj, sepse mentarët, urtarët, ata e kuptojnë madhështin e këtyre sureve dhe ngulisin thellë në shpirtat dhe zemrat e tyre këto ajete dhe punojnë me këto ajete dhe janë sa më paqësor dhe janë sa më të dashur dhe kur hecin në tokën e Zotit Madhreshëm, ata thonë vetëm paqe, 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 paqe. Prandaj, kjo është dashuria ku i shiu i hebrej, ku i shiu i katolik, krishter, ku i shiu i musliman, të gjithë janë krijesa të Zotit. Dhe duhet t'i nderojmë ata, t'i respektojmë ata ku i shi. Të gjithë janë krijesa të Zotit. Prandaj, siç ishte pejgamberi alayhi salatu wassalam, që kishte ku i shiu hebrej, katolik, kështu më radh, kur merrte vesh që ai s'ka ushqim, e çonte, e ndalte gjysën e bukës dhe ja jepte dhe nderon të kojshiun e ti. Prandaj njëriu du t'jetë modest dhe t'i shikoj krijesat e Zotit me një sy të rahmetit, me një sy të mëshirës. Zotin amunsoft me kuptue mesajin e këtyra ajeteve kaq të fuqishme që janë për ne njerëzit. E kullu kauli hadha wa staghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innehu huwa al-ghafurur rahim. Assalamu alaikum, paqe dhe mëshirë për ju.